Zbardhet operacioni antidrogi prokurorisë posaçme, 10 kg kokainë në silliçin në Shqipëri nga grupe kriminale, 10 persona në pranga. Policia kthehet në vendin ku mbeti i vrarë biznesmeni Duart Reçi, autori qëlloi me pistolet nga një ndërtesë vjetër pranë pallatit të viktimës. Sot ka rënë dëbora e parë në Juglindje, qyteti i Korçës, Dardha dhe Voskopoja janë mbuluar nga shtresa e bardhë, ndërkohë nuk ka probleme me qarkullimin. Juria ndan në 5 çmimet e panajirit të librit, botues dhe studues tërheqin vëmendin për rënjen e interesit mbi veprat e autorëve shqiptar. Përshëndetje të gjithëve, do jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Prokuroria e posaçme zbardhi sot detaje nga operacioni antidrogo që u zhvillua të premte në disa qytete të vendit. Bëhet fjalë për një organizatë kriminale që trafikonte kokainë nga vendet e Amerikës Latine drejt Shqipërisë me destinacion final Europën perëndimore. Disa persona janë arrestuar deri më tani dhe po ashtu është sekuestruar edhe një sasi lëndë narkotike. Të paktën 10 persona deri më tani kanë përfunduar në pranga në lidhje me operacionin e prokurorisë së posaçme kundër trafikut ndërkombëtar të drogës. Operacioni nisur mbrëmjen e së premtes e ndevion, ndërkohë mësohet se nga ta arrestuarit, 7 prej tyre janë shqiptar dhe 3 të huaj nga Amerika Latina. Një nga personat e prangosur është Aldi Zonja. Kontrollet e BKH dhe forcave operacionale të policisë janë kryer në rezidencën Kodra e Diellit 2 në Tiranë, si dhe në Qerek të Niklës. Kontrollet gjithashtu janë kryer edhe në Kavaj, Durrës, Shkozet, Vorë, Kamës e të tjerë. Hetimet kanë nisur prej më shumë se një viti. Sipas burimeve, mësohet se në Tiranë është zbuluar një laborator droge në një banesë në Qerek, e cila ishte përshtatur si vend për përpunimin e kokainës. Në këtë zonë janë gjetur pajisje dhe materiale që përpunojnë drogën e kokainës, ndërkohë që ende nuk dihet sasia e drogës që është sekuestruar. Dyshohet se grupi kriminal merrej me trafikun e drogës nga Amerika Latine drejt Shqipërisë dhe në disa vende të Evropës. Madje në Tiranë, ata ndronin shpesh herë banesa me qira për të humbur gjurmët. Për më tepër, vendet për fshehjen e drogës zgjidheshin ambiente pranë portit të Durrësit apo aeroportit për shkak të transportit të lëndës narkotike. Janë sekuestruar në total materialet pa përpunuara lëkure gjethi, ku dyshohet se fshihet lëndë narkotike të importuara nga Amerika Latine në shtator dhe nëntor 2024, 6.1 kg kokainë, 89.5 kg përzierës për solucione të lëngshme për drogën, pajisje laboratorike, 3 automjete, 22 telefona, si dhe shumë të mëdha parash në euro, lek dhe monedhë kolumbiane. Ky grup përdorte një laborator dhe ambient ndihmëse për ekstraktimin e drogës nga lëkurë gjethi të kriposur në kokainë të pastër, në mënyrë që të përpunojë përpara se ajo të trafikojë në tregjet e destinuara. Struktura e grupit përfshinte shtetas nga disa qytete të vendit, role të mirë përcaktuara, duke përfshirë financues, transportues, përpunues dhe shpërndarës. Një nga aspektet më të veçanta të këtij rrjeti ishte përfshirja e ekspertëve nga Amerika Latina. Kolumbianët dhe venezuelianët, të njohur për ekspertizën e tyre të thelluar në trajtimin dhe përpunimin e kokainës, ishin ekspertët që garantonin suksesin teknik të operacionit për nxjerrjen e kokainës nga materialet organike. Policia është rikthyer në vendin ku mbeti i vrarë biznesmeni Duart Reçi dhe ka kryer disa eksperimente për të zbuluar më shumë detaje për mënyrën se si është kryer ky atentat. Sipas grupit hetimor, autori është vendosur në një ndërtesë të vjetër, pra në pallatin të viktimës dhe ka qelluar me një pistolet. Misteri i vrasjes së biznesmenit të ndërtimit Duart Reçi, i cili u qellua me një plumb në kokë në oborrin e pallatit të tij, ka bërë që grupi hetimor pranë policisë të Tiranës të kryej disa prova dhe eksperimente për të zbuluar vendin se ku ishte pozicionuar qitësi. Në bazë të këtyre provave, policia ka dyshime se autori ishte i vendosur në një ndërtesë të vjetër me tulla të kuqe në afërsi të pallatit të viktimës. Ndryshe nga ajo që u mendua fillimisht, se qitësi ishte në terac, eksperimenti ka treguar se ai ishte disa kate më poshtë. Kjo për të patur objektivin në shënjestër më të sigurt. Arma e përdorur është zbuluar se ishte pistolet sportive kohëve të fundit. Gjithashtu, hetuesit po kqyrin kamerat e sigurisë për të verifikuar çdo lëvizje të dyshimt për të zbuluar autorin. Më herët, policia gjithashtu zbuloi se në momentin kur viktima është qelluar, në zonën pranë pallatit të tij janë hedhur disa fishek zjarre. Besohet se ky veprim ishte i qëllimshëm për të mbuluar zhurmën e armës së zjarrit me shpërthimin e lëndëve piroteknike.
Familjarët dyshuan se ai ishte rrezuar duke përplasur kokën në rrugë, por mjekët ambulancës vënë re se ai kishte një plagë plumbi në kokë. Pista kryesore e hetimit mbetet ajo e një konflikti për çështje pronësie, pasi Eduard Reçi kishte vite në fushën e ndërtimit. Muaji nëntor është koha kur nisin dhe aplikimet e subjekteve turistike për menaxhimin e plazheve për sezonin e ardhshëm. Hapjen e aplikimeve ka njoftuar dhe kryeministri Edi Rama në rrjetet sociale. Subjektet kanë një afat 30 ditë për aplikimin, i cili do të kryhet në platformën e shërbimeve online i Albania. Veçantia për këtë vit është se subjektet që do të kenë të drejtë aplikojnë janë vetëm hotelet. Pas një sezoni turistik të suksesshëm për vitin 2025, një nga shqetësimet e konstatuara është mungesa e hapësirave publike në plazhet tona. Ndaj qeveria ka vendosur që t'i jap leje për stacione plazhi vetëm për hotelet, pjesa tjetër do të jetë hapësirë publike. Qyteti i Korçës është zgjuar sot në petkun e dëborës. Rreshjet kanë qenë më të dhëndura në fshatat turistik të Dardhës dhe të Voskopojës, ndërkohë pavarësisht uljes së temperaturave, rrugët kombëtare janë të hapura dhe nuk ka probleme me lëvizjen. Ulje e temperaturave ka bërë që të vijojnë rreshjet e dëborës në pjesën më të madhe të juglindjes së vendit. Rreshje e dëborët në juglindje të vendit, rreshje që kanë qenë më të dendura në zonat malore, aty ku dhe trashësia e dëborës ka shkuar nga 5 deri në 10 cm. Dëbora ka nisur mbrëmjen e së premtes dhe ka vijuar për më shumë se disa orë. Rreshje dëbore me intensitet të ulët ka patur edhe në qytetin e Korçës. Nuk raportohen probleme për sa i përket qarkullimit në akset nacionale, përfshirë këtu dhe fshatra turistik të Dardhës, Voskopojës e Vjetkuqit, zonat më të prekura nga këto rreshje. Por nga ana tjetër, probleme ka patur në akset e rrugëve malore, aty ku trashësia e dëborës ka qenë më e madhe, ndërkohë që është punuar për normalizimin e situatës. Si pasoj e rreshjeve dhe motit të keq, ka patur shkëputje të her pas hershme të energjisë elektrike në njësit administrative të fshatrave malor. Gjithashtu, policia e qarkullimit rrugoru ka kërkuar drejtuesve të mjeteve që do të kalojnë fundjavën në fshatra turistik të bëjnë kujdes e mjetet t'i kenë të pajisur me goma dimërore. Kryebashkiaku Velia ishte këtë fundjavë në një nga zonat e njësisë 3 në Tiranë, ai tha se projekti 100 lagjeve po ecën me ritmet e duhura. Ka përfunduar rehabilitimi hapësirës mes pallateve në kryqëzimin e rrugëve Kujtim Laro dhe Kongresi Manastirit në njësinë 3. Pas inspektimit të bllokut, kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj tha se tani banorët kanë një lagje më të jetueshme. Për sa kohë që ky projekt i 100 lagjeve çdo muaj po krijon nga i lagje 3, jemi shumë afër atij momenti ku mund të themi që urbanizuar gjithë Tirana dhe sidomos Tirana që ka ngel pas dore nga ndërtimet e vjetra të kohës komunizmit. Tani që lagja është e pajisur me infrastrukturën e duhur, Velia i tha se ka nevojë edhe për rehabilitimin e pallateve të vjetra. Pjesa më e madhe e pallateve janë pallatet të vjetra, pra të kohës komunizmit, që ka nevojë për një suva, ka nevojë për një veshje kapot. Ne kemi hapur thirrjet gjatë gjithë këtij viti, jemi le të themi te thirrja e fundit, por me buxhetin e ri që Bashkia e Tiranës kalon për 2025, ne do kemi mundësi të bëjmë edhe 200 pallate të tjera. Teksa e konsideroi kryeqytetin një kantier investimesh, Veliaj nënvizoi se buxheti i vitit 2025 do të jetë jo vetëm më i madhi, por më transformuesi i Bashkisë së Tiranës. Besimtarët katolik nga të gjitha trojet shqiptare kanë marrë pjesë në meshën ku shpallën të lum atë Luigj Palaj dhe Dom Gjon Gazulli. Në Shkodër u kremtua mesha e shenjtë për lumnimin e dy martirëve të kishës katolike, Dom Gjon Gazulli në atë Luigj Palajn. Kjo ngjarje bashkoi në katedralen e Shën Shtjefnit besimtare klerik nga të gjitha trojet shqiptare në Ballkan dhe Evropë. Edhe kjo fjalë të lumet që përsëritet si notat e një simfonie dhe çdo herë hap skenar bukurie të brendshme ngushëllim në lot paqe dhe drejtësi, jo dhun, por forcë faljeje. Imzota Angelo Masafra e cilësoi këtë moment si një tjetër ngjarje të rëndësishme për kombin ton, ndërsa drejtoi një lutje dhe për vendet ku sot paqja është trazuar nga lufta. Të dashur besimtar, që keni ardhur nga
4 anë të grentuar ngjarjen e shumë dëshëruar të lumnimit të atë Luigi Palicit dhe të John Gasolit. Në këtë moment më bie ndërmendë për të gjitha ato vende ku Krishti kundërshtohet të nxënës i ti dhe nuk mund të mos ndjej bashkë me kishën, bashkë përgjegjësinë dhe bukurinë e dëshëmisë së bashkë me vujtjet e këtyre vëllezërve dhe motrave. Kardinali shqiptar, eminenca e tij Ernest Simoni dhe arshipeshti i Kosovës, Monsignor Dolgjergji, e vlerësuan këtë moment si një mesazh tjetër që Papa Francesku dëshmon ndaj shqiptarve. Sa të falenderojmë Zotin për këtë moment feje, për këtë moment dëshmie të dy martirëve tanë, të cilët vijnë prej dy cepeve të Shqiponjës që është Kosova dhe Shqipëria, dhe falenderojmë Zotin për këtë ditë të bukur dhe për këtë dëshmi të madhe të pranisë të krishterëve dhe jo të krishterëve dhe gjithë njerëzve vullnet mirë në këtë ceremonisë festive. Dom Gjon Gazulli, një kundërshtar regjimit mbretit Zog, u dënua me vdekje dhe u varr në 2 janarin e vitit 1927, ndërsa Ad Luiq Palaj, shqiptari Kosovës, u vra nga forcat malezeze në 7 marsin e vitit 1913, pasi refuzoi të konvertohej në prift ortodoks. Pas 38 martirëve që u shpallën të lumë në vitin 2016, me Ad Luiq Palaj në Dom Gjon Gazullin, numri i martirëve shqiptar shkon në 40. Juria e panajirit të librit të ndau sot 5 çmime duke renditur Enkel Demin si autorin më të mirë të vitit. Vlerësimi janë dhënë edhe për studiuesit dhe përkthyesit më të spikatur. Për të bërë një jetë të kuptimshme. Enkel Demi, apo i njohur si Tom Kuka me emrin letrar, u shpall autori më i mirë i vitit. Tematika e prehtë e tranzicionit shqiptar dhe prurja artistike shumë befasuese i dha shkrimtarit çmimin më të rëndësishëm letrar këtë të shtunë në panajirin e librit. Më ndihmon që të davaris disi dyshimet e mia nëse arrit të bëj letërsi të mirë dhe arrit të dal jashtë kufive të mediokritetit. E di që kjo është një punë shumë e vështirë, është një punë personale. Njeriu ndoshta nuk ka nevojë për çmime që të shkruaj. Dhe unë prandaj shkruaj. Përpjekja për të takuar tema të rëndësishme aktuale ishte motivi i çmimeve të vendosura nga juria e këtij edicioni. Ndaj dy vlerësime shkuan për veprat më të mira studimore në filologji dhe në ekonomi. Çmime këto që ju dhan studiuesve Viola Isufaj dhe Anastas Angjeli. Edhe këtë herë nuk mungoi larmishmëria e autorëve të huaj të përkthyer në shqip. Ostrehim vjen në gjuhën e saj të 30 në gjuhën shqipe dhe natyrisht që është një nder i madh. Është një vlerësim i madh. Falenderoj shumë jurin, falenderoj Benin dhe natyrisht gjithë anëtarët e jurisë për atë çka ata kanë vlerësuar te ky autor. E kthyer tashmë në traditë, juria çdo vit duron 5 çmime. Ajo që u vurej ishte mungesa e çmimit libri më i mirë për fëmijë, pasi nuk pati prurje të reja nga autorët shqiptar. Ndërkohë panajiri i librit tregoi se lexuesit shqiptar gjithnjë më tepër preferojnë autorët e huaj. Botuesit shpjegojnë se prej vitesh lexuesit dhe veçanërisht të rinjt janë larguar nga letërsia jonë. Ditët e panajirit të librit shpesh nxjerrin në pa problematika që hasin nga lexuesit apo edhe nga botuesit. Një prej tyre është largimi i të rinjve nga letërsia shqipe, duke zgjedhur jo vetëm autor të huaj të përkthyer në shqip, por edhe duke i lexuar ato në gjuhët origjinale. Kjo tendencë, sipas botuesve, është në rritje nga viti në vit. Të rinjt duan të na vazhdojnë të na vënë në pozita pune, sepse sipas tyre ne si botues kemi akoma probleme me përkthimin. Ata lexojnë siç e dim më shumë në anglisht dhe ne po bëjmë një punë dhe një përpjekje maksimale për të bindur që ne vim me përkthyes të mirë dhe me një shqipe të bukur për ta, sepse me sa kam vënë të rinj duan që shqipja të tingëlloj pak si trend, si një muzikë ambël. Por botuesit kërkojnë me ngulm promovimin dhe njohjen e autorëve shqiptar, qofshin ata tradicional apo të rinj. Në rastet kur autorët shqiptar janë në stend për të dhënë autografët e tyre, sigurisht që ata fitojnë lojën. Janë ata në qendrën e vëmendjes dhe janë ata që shesin më shumë dhe që kanë dhe një kontakt të bukur me lexuesit e tyre sepse shkëmbejnë opinione, shkëmbejnë mendime, përshtypje. Ndërsa në rastet kur ata nuk janë në stend, letërsia e huaj predominon dhe tërhiqet më shumë. Të njëjtën sfidë kanë edhe botuesit nga Kosova.
Së cila letërsi e vogël, le të themi, nuk mund të krahasohet me gjithë letërsinë e përkthyer. Është e pamundur sepse ne kur flasim për letërsi të përkthyer nuk flasim për një letërsi të veçantë, po flasim për të gjithë letërsinë tjetër që është jo shqipe. Dhe normalisht në një vend i vetëm në asnjë moment nuk mund të konkurrojë me gjithë letërsinë e huaj. Daulli e dritës është një nga librat e botuar së fundmi nga poeti Arben Velo. Në tre ciklet e tij, ky libër nuk është thjesht një përmbledhje poezish, por një ftesë për të zbuluar një botë ndërlikuar emocionesh dhe mendimesh. Gjithçka që rrok dhe shikon syri një poeti, unë jam përpjekur ta përçoj dhe ta blatoj nëpërmjet vargjeve në këtë libër. Përmes këtij vëllimi, Velo i jep lexuesit një pasqyrë të përjetimeve të përditshme, duke krijuar një lidhje të veçantë me ta, ku çdo varg ngjall ndjesi dhe bën thirrje për reflektim mbi jetën. Një murale me portretet e firmëtarëve të pavarësisë ka nisur të marrë formë në rrugën Vlorë-Orikum. 32 vjeçari Bledar Çakalli ka vendosur të realizojë këtë murale për të nderuar festën e flamurit. 32 vjeçari Bledar Çakalli po realizon një murale me 40 firmëtarët që vulosën pavarësinë e Shqipërisë. Muralja po realizohet në zonën e Jonufrës dhe për artistin është i rëndësishëm transmetimi i historisë në breza. Shumica e shqiptarëve, sidomos rinia, njohin vetëm Ismail Qemalin dhe Sa Buletinin. Natyrisht janë dy legjenda e historisë kombëtare, por pak dim që janë edhe 40 tjerë që kanë firmosur për pavarësinë e Shqipërisë. I kthyer disa vite më parë nga emigrimi, Bledar Çakalli tregon se dëshironte të bënte diçka ndryshe për vendin e tij. Kan qenë tifozat kuqezit dhe nga Zvicër dhe përbohen nga shqiptarët e Kosovës dhe Iliridës dhe ato kanë qenë të parë që kontribuon. Pastaj ka reaguar dhe Shqipëria edhe djemtë e Vlorës do mbyllet me djemtë e Vlorës. Muralja me heronjt kombëtar që firmosën lirinë e vendit po realizohet përgjatë aksit nacional Vlorë-Orikum në afërsi të Jonufrës, një prej segmenteve me qarkullimin më të dendur nga automjetet në Vlorë. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet tona të drekës. Faleminderit dhe miru takofshim.